normale do duhet ishin tri prioritetet kryesore, pashka që ne përballemi me pandeminë edhe me situatë ekonomike të rënduar shumë. Koment yt i parë kur e ke pa përbër? Është element pozitiv portfolio e zëvendës kryeministrave, për shkak se deri më tash zëvendës kryeministrat kryesisht kanë qenë figura që nuk është se janë vlerësuar për performancë. Edhe faktikisht nuk është kërku përgjegjësi sepse nuk është ditë se çka kanë bërë konkretisht. Çka përfaqësojnë? Kështu që është element pozitiv, domethënë ndarja e portfolios për zëvendës kryeministrat. Edhe në sa dy elemente sa i përket ministrave, për mua me rëndësi janë zonja Donika Gërvalla dhe zotëri Armand Meha i Ministrisë Mbrojtjes, dy ardhje nga diaspora, shumë kualitative edhe që premtojnë shumë. Sa i përket Ministrisë Punëve të Jashtme, Donika Gërvalla ka një përvojë jetësore në angazhim për çështjen e Kosovës, ka qenë udhëheqëse e demonstratave dhe protestave gjatë viteve 90 në Gjermani, edhe gjithashtu ka, siç e tha edhe zotëri Gërxhaliu, përmes bashkëshortit saj, po edhe përmes njëjë të saj, ka kontakte direkte me leadershipin edhe me konjunkturën politike gjermane, e cila mund t'i jep, do më thënë, ka potencial t'i jep një dinamik të rej politikës jashtme të Kosovës, ndërsa në anën tjetër, duke qenë vet një aktiviste në diaspor, e një shumë mirë strukturën e diasporës, edhe atët të vjetërën edhe të rejnë. Që në fakt, emrat i kemi shkurtu me që do për i tyre janë seriosisht gjatë, po është Ministria Punëve të Jashtme dhe diasporës, kështu që poenta jote fiton në fuqi pikërisht në këtë rast. Në dy elementre, besoj që zonja Gërvalla ka potencial të arzakonshëm, mirë por nuk mundemi me dhonë komente vlerësuese tash, do të aketë shumë vështirë në kuptimin e përshtatjes me burokracinë. Ministria Punëve të Jashtme ka qenë qerdhe e militant dhe partive politike të cilët janë dërgu në përmisionën ndryshme diplomatike, edhe përbalja e parë do tjetë me gjitha ta diplomat edhe staff të misioneve diplomatike të cilët kanë shku pa merit atje. Edhe këtu unë pres, du me thonë, një luftë pa kompromis, duke e po dhe duke e njofë paka shumë karakterin publik të zonjës Gërvalla. A kompenzohet mungesa Ministrisë Integrimeve me një ZVKM që i ka portfolio integrimit? Kjo është një çështje komplekse për shkak se po thuaj se se cila ministri ka nevoj për një dikaster për integrime. Për në fakt e kanë? E kanë shumica e tyre dhe ndo njëherë Ministria e Integrimeve Evropiane ka qenë kundërshtarja ma e madhe e gjitha ministrive tjera. Edhe në shumë raste biles ministria ka qenë edhe aleate e opozitës, sepse në shumë çështje që është kritiku aspekti integrimeve, ministria me të drejtë është pajtu për shkak se ministri tjera nuk e kanë bë punën. Edhe e ka adresu përgjegjësinë. Edhe e ka adresu përgjegjësinë. Kështu që në këtë drejtim besoj që me një zëvendës kryeministër mund të koordinohet çështja e integrimeve. Një element shtesë është, doja me theksu, është zotëri Hajrulla Çeku, është një profesionist i fushës edhe një person që ka përvojë të gjatë. Po edhe ajo, prapë kur pëndolim të emrat kulturës, është rinisë dhe sportit. Ndërsa një element ndoshta negativ, ose nëse po mundohemi me gjithë diçka jo shumë të mirë, zotëri Murati pa dyshim është një ekspert i fushës, mirë po Ministria e Financave, gjithashtu është edhe një e ka shu Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Kjo për vetë vendosin, me ndoj që është një element negativ, duke qenë se edhe gjatë fushatës, mirë po edhe në vazhdimësi, diskursi i vetë vendosis ka qenë për kujdesin edhe Mirëqenies Sociale, edhe tash, do më thonë, e ka shu Ministrinë Kryesore që është marrë me atë qështje, që po besoj është në aspektin ideologjik shkon kunder asaj që ka vetëvendosja proklamon. Proklamon vetëvendosja. Edhe një fuzionim tjetër është interesant, avdhe dhe është mirë të diskutohet në kuadër të këti restrukturimi. Gjeral Sfesla do të audhesh Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, që tash është superministri.